Igritare, një prej futbolistëve më të suksesshëm në dy dekadat e fundit, ka rrëfyer në emisionin intervista karrierën e tij në futboll. Nga ekipet e vogla të Gjermanisë, tek loja me ekipet e njohura në Itali, ndeshjet me kombëtaren e deri tek posti drejtori teknik të Lazios, në një nga kampionatet më të forta e më të bukura në botë, në Serie A italiane. Tare sjell momentin kur presidenti Lazios Latito i propozoi të linte fushën për të qenë pjesë e ekipit si drejtor teknik. Diçka e rallë besoj në botën e futbollit, në atë periudhë do firmosha një kontratë të re si futbollist për 2 vjet, për të arritur zgjatur akoma. Dhe në ato momente drejtori sportiv i klubit u troqë nga detyra e tij. Dhe presidenti në një bisedë që unë pata me atë në momentin që vajte të firmosha kontratën si lojtar, më ofroi këtë ide. Po njeriu që ka një karrierë të suksesshme edhe pasi e la futbollin si lojtar, ka patur edhe momente të vështira në fillimet e karrierës së tij. Kur unë lozja në një kategorinë e tretë në Gjermani, në Ludwigshafen, ndoshta ka aty kam prekur me të vërtet fundin. Ishte periudha kur unë i matë më kërkonte gjithmonë në telefon informata se si ndihesh, se si lozja, dhe unë i thoja gjithmonë që bëja nga 2-3 gola në ndeshje, po unë nuk aktivizohesha me skuadrën ku ishe, sepse kisha shumë probleme përsa i përket ambientimin nga ana sociale. Tashmë që është zyrtarizuar trajneri i ri i kombëtarit Gjani De Biasi, tare i cili ka punuar me të në skuadrën e Brescias, vlerëson eksperiencën e futbollit italian që ai do sjell në Shqipëri. Marrëdhënia ime me të ka qenë shumë marrëdhënie mirë. Shkolla italiane është një shkollë shumë e rëndësishme e futbollit, është një shkollë që të plotëson dhe të jep mundësinë që të formohesh në shumë aspekte si lojtar, si futbollist, dhe mendoj që është edhe shumë pozitive për rritjen e futbollit në Shqipëri. Kritikat më të ashpra Igritare ja ka drejtuar kampionatit shqiptar, i cili sipas tij është qesharak për shkak të dhunës, trukimeve të ndeshjeve dhe korrupsionit. Kampionati shqiptar është kampionat qesharak për ta ndjekur, sepse edhe nuk është abi pasaj që arrim në konkluzione që nuk ka tifoz që shkojnë në stadium. Një nga hapat kryesorë besoj që ku duhet punohet shumë është korrupsioni, trukimi ndeshjeve dhe dhuna. Igritare, duke u ndalur tek e ardhmja, ka lajmëruar se do të fillojë një kurs si trajner, duke mos e përjashtuar mundësinë për të rikthyer një ditë për të jetuar e punuar në Shqipëri.